ju lutem. Si që shifni Banda Rama, ka vetëm një qëllim të mbroj, Edi Rama. Ne deputetët e opozitës jemi të vendosur për të mos lejuar normalitetin në seanca plenare. Është betejë pa kthim, do përdoren të gjitha format e qëndresës parlamentare, ne jemi të vendosur. Deri sot para ditë majoranca dhe qeveria kishin vendosur se nuk do të lejonin asnjë prej 23 deputetëve të Partisë Demokratike që të futen në seancën plenare, pasi ata kanë shkelur rregulloren e parlamentit. E në të vërtet, kjo që 23 deputetë të opozitës të penalizohen që të mos futen për të ushtruar mandatin e deputetit për të cilën janë zgjedhur nga populli, nuk ishte ndodhur asnjëherë në 32 vite demokraci. Ndërko Gazmen Bardhi dhe deputet të tjerë të Partisë Demokratike ishin të vendosur të futeshin me dhunë në sadhën e kuvendit, sepse janë dënuar kot nga mazhranca. Ata kërkuan dhe mbështetjen e popullit, ku sipas tyre do të suleshin mbi forcet e gardës për të futur në sadhën e parlamentit. Por ky vendim i Partisë Socialiste ishte palogjik, pasi nuk mund të marrësh vendim për shumicën e deputetëve të opozitës për të mos hyrë në parlament. Ndaj Partia Demokratike e Berishës vendosi që të futet me zor dhe me popull në sall ku rrinë deputetët. Kjo do ta radikalizonte situatën politike, sepse mund të kishte edhe deputet të plagosur apo demokrat që do të përshkallëzonin përplasjet me bomba Molotov. Partia Socialiste është tërhequr nga frika e përplasjes dhe ka anulluar vendimin për krijimin e 23 deputetëve të rithemelimit në të grupit të Gazmen Bardhi. Të nderuar deputet, zyrtarisht kemi njoftuar nga kuvendi që nuk do të ketë asnjë pengesë për deputetët e përjashtuar për pjesëmarrjen në seancë. Vendimi i përjashtimit është anulluar. Më sot e ke njoftuar Bardhi për kolegët. Po ashtu është zbardhur shkresa e kuvendit për Gardën e Republikës. Në dokumentin në fjalë të firmosur ditën e sotme nga sekretaria e kuvendit, i komunikohet Gardës që të mos ketë asnjë pengesë për të gjithë deputetët, duke nënkuptuar kështu edhe 23 ligjvendësit e përjashtuar. Pra opozita ktheu në normalitet qeverinë me anë të presionit dhe forcës që manifestoi, po Partia Demokratike dhe opozita nuk kanë ndonjë tjetër që përveç protestave me popull të kthejnë normalitetin në parlament dhe në politik, sepse qeveria nuk pranon asnjë kërkesë të Partisë Demokratike dhe Komisionit Hetimor Parlamentar apo të reformave të tjera. Me kohë, demokratët dhe opozita kanë kërkuar nga leadershipi opozitar që të fillojnë protesta kundër qeverisë, pasi nuk ka asnjë zgjidhje tjetër nëse nuk kërcënojnë mazhrancën. Njëherë provuan të kërcënojnë kryeministrin se do të futen sot me forcë në sallë, ku janë dhe deputetë të tjerë, dhe menjëherë mazhranca u friksua duke u tërhequr. Partia Demokratike dhe krejt opozita nuk e mundin dot me fjalë kryeministrin, por as ndërkombëtarët sepse ata janë me Edi Ramën. Ata mund të munden vetëm me popull që përplaset për të ruajtur normalitetin demokratik të një vendi që akoma po lëngon nga mungesa e demokracisë reale. Logjika nga pushteti nuk funksionon, atëherë vetëm forca kërcënuese e opozitës mund ta sillë atë në binaret e demokracisë. Dhe opozita duhet të dalë në rrugë, ndryshe do të vdes nga pak e përdit. Editoriali Koha Jon.